Presidenti Aleksandar Vučić u takua me patriarkun e Moskës dhe të gjithë Rusisë Kirillin, të cilit i dorëzoi urdhrin e Republikës së Serbisë në një gjerdan të madh për shërbimet e shquara të zhvillimin dhe forcimin e marrëdhënieve miqësore dhe bashkëpunim. Me atë rast, patriarku Kirill deklaroi se popujt serb dhe rus janë të lidhur nga historia e tyre, lufta përbashkët dhe një besim i vetëm. Presidenti Vučić njoftoi se pas takimit të pasdites me presidentin e Kazakistanit Kasimir Zormat Tokaev do të marrë pjesë në koncertin dhe darkën galla të organizuar nga presidenti i Rusisë, për të cilën të gjithë të ftuarit e paradës së fitores së nesërme. Nesër Vučić do të takohet veçmas me Vladimir Putin dhe presidentin kines Xi Jinping. Avni Islami, profesor i shkencave të sigurisë nga Prishtina, thotë se presidenti i Serbisë po përpiqet të luajë rolin e ndërmjetësit midis Amerikës dhe Rusisë. Duke komentuar praninë e Aleksandar Vučićit në paradën e fitores nesër në Moskë, Islami tha se takimi me Donald Trump në Amerikë duhet të kishte shërbyer si një trampolin që Vučići të shkonte në Moskë. Islami thotë se matematika fuqive të mëdha është e shkëlqyer dhe se amerikanët dhe rusët nuk janë të interesuar për ndërmjetës, sepse ata tashmë po bisedojnë dhe negociojnë diplomatikisht dhe me diplomatët e tyre. Juristi Milan Antonijević vlerësoi se raporti për Kosovën që u miratua dje nga anëtarët e Parlamentit Evropian është objektiv, sepse raportuesi Riho Teras përcolli problemet që ka komuniteti serb në Kosovë nga incidentet deri te mos formimi i asociacionit të komunave me shumicë serbe. Ai vuri në dukje mangësitë në fushën e sundimit të ligjit, si dhe disa zhvillime të caktuara. Teras pas miratimit të raportit njoftoi se do të bëjë përpjekje që 5 vendet e mbetura anëtare të Bashkimit Evropian ta njohin Kosovën, dhe Antonijević e konsideron këtë disi naive, pasi të gjitha ato vende kanë arsye të tyre për mosnjohjen e Kosovës. Qytetarët që kanë dokumentet e Republikës së Serbisë dhe emrat e qyteteve të Kosovës janë përpjekur të marrin dokumentet e Kosovës për vite me radhë, por përballen me pengesa administrative, zbatim të pabarabartë të ligjit dhe refuzimit të shërbimeve kompetente për të njohur ekstraktet serbe nga regjistri. Aleksandar Rapaić nga organizata jo qeveritare ACDC deklaroi se pavarësisht dekretit për konvertimin e dokumenteve që zgjati 3 muaj, problemet e dokumenteve të personave nga Serbia qendrore që janë të martuar në Kosovë dhe jetojnë atje për një kohë të gjatë, si dhe dokumentet e të rinjeve që kanë lindur menjëherë pas luftës në territorin e Serbisë qendrore dhe që jetojnë në Kosovë që nga lindja nuk janë zgjidhur. Avokatja Jovana Filipović deklaroi se gjykata themelore në Prishtinë anuloi arrestin shtëpiak Dragan Cvetkovićit nga pasjani, njërit prej 5 të dyshuarve për krimet e kryera gjatë luftës në territorin e Gjilanit, dhe siç tha ajo, mbrohet nga liria në procedurën e mëtejshme. Njësitë speciale të policisë e Kosovës arrestuan 5 serbë me 3 gusht të vitit e kaluar, dhe më pas në pasjan u mbajt një protestë nga banorët e komunitetit serb të Anamoravës së Kosovës, të cilët kërkuan mbrojtje nga KFOR-i dhe bashkësia ndërkombëtare. Serbët e tjerë të arrestuar janë ende në paraburgim. Presidenti i Kosovës Vjosa Osmani u takua sot me të ngarkuarën me punë në ambasadën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës Anu Piripati, me të cilën diskutoi ngjarjet e fundit në Kosovë, situatën e sigurisë dhe progresin e formimin e institucioneve të reja. Si thuhet në njoftimin për shtyp nga presidenca të publikuar në Facebook, në takim u diskutua dhe çështje të tjera që lidhen me marrëdhënien dypalëshe midis Kosovës dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Deputetja vetëvendosës Vitore Pacolli vlerësoi se propozimi i lidhjes demokratike të Kosovës për qeverinë kalimtare është e rrezikshme për demokracinë e Kosovë, sepse synon të anashkalojë vetëvendosjen. Deputeti Artan Abrashi thotë se vetëvendosja nuk dëshiron zgjedhje të reja dhe se ato janë opsioni i fundit, por se janë të mundshme nëse vërtet nuk ka rrugdalje nga bllokada.
Deputetja e Aleancës për Armërinë e Kosovës Time Kadriaj hodhi poshtë mundësinë e çdo bashkëpunimit me lëvizjen vetëvendosje dhe tha se Aleanca për Armërinë e Kosovës dëshiron një qeveri opozitare dhe është e hapur për bashkëpunim me të gjitha partitë opozitare. Në Serbi të premten do të mbajmë pjesërisht i vranë dhe i fresket me erë të dop nga drejtimi veri perëndimor. Gjatë natës pritet vranësira me shi në jug perëndim dhe jug. Temperatura e mëngjesit do të sillen nga 6 deri në 11, kurse ajo më lartë a ditës nga 16 deri në 20 gradë Celsius.